Investimet për të shpëtuar nga shkatrimi kompleksin Memorial Adem Jashari në Prekaz duket se janë akoma larg. Kjo pasi që ende nuk kanë përfunduar të gjitha procedurat rreth masterplanit për këtë kompleks. Operatori ekonomik që quhet Instituti për Shkencë dhe Teknologji ka dorëzuar padinë në gjykatën komerciale pasi që propozimi i tyre u rënditi dyti gjatë fazës së përzgjedhjes nga Ministria e Kulturës. Avokati i kësaj kompanie Qendrem Arifi thot se Ministria dhe më pas OSHP-ja kanë bërë shkelje duke mos marë parasysh pretendimet që kanë ngritur. Ai tregon se kanë kërkuar nga Komercialia që të shtyejë ekzekutimin e vendimit të OSHP-s e cila hodhi poshtë ankesën e kompanisë. Në qoftë se ky vendim nuk pezullohet, nuk shtyhet implementimi i tij, atëherë gjasat reale janë që në Republikën e Kosovës të fitoj një operator ekonomik i cili nuk e ka zbatuar asnjë kërkesë ligjore. Ndërkohë gjatë konferencës për media pas dorëzimit të padisë u ngritën ndryshime edhe për ndërhyrje në tender. Ky tender, që nga fillimet e tij e posaçërisht në fazën e vlerësimit të tenderve, por edhe në fazën e shqyrtimit të ankesës të INSIT në organin shqyrtues të prokurimit, është përcjell me ndikime dhe madje ndikime brutale nga polët e treta, respektivisht polët e interesit në këtë procedurë. E pronari kompanisë foli për projektin që kishin dorëzuar. Na kemi angazhuar ekipet e ekspertëve dhe synimi jon dhe vizioni i projektit ton ka qenë që më konë një tempull i sakrificës, heroizmit dhe i paqës në botë. Dukagjini ka pyetur Ministrinë e Kulturës për padinë e kompanisë, por nuk ka marrë përgjigje. Ky institucion në mes të vitit të kaluar ka hapur një tender për zhvillimin e masterplanit për kompleksin Memorial Adem Jashari, derisa lënda kishte qëndruar për një kohë në OSHP. Vlera totale e këtij tenderi është 3 milion euro, derisa për këtë kompleks kryeministri Albin Kurti ka krijuar komitetin ndërministror ku vetë është udhëheqës.